Edhe pse Kuvendi 11 dhjetorit shkarkoi Lulzim Bashën nga drejtimi I partisë, Dhurata Çupi që deri më tani ka mbështetur kryetarin, është e mendimit se lëvizja e iniciuar nga Sali Berisha nuk duhet injoruar. Kam thënë, madje në televizionin tuaj kam thënë që lëvizja e zotit Berisha 11 dhjetorit nuk mund të mohohet për shkak të pranisë shumë demokratëve në atë ditë. E them këto janë çështje politike më shumë se sa çështje gjyqësore. Në konceptin tim uroj që ne të gjejmë gjuhën e përbashkët, rrugën e përbashkët, që vetëm duke u bashkuar të largohet e keqja e madhe shqiptarëve dirama. Kundër përgjigja e Bashës që shkarkoi Berishën nga pozicione drejtuese, thelloi akoma dhe më shumë ndarjen brenda PD-s, por Dhurata Çupi thekson se vetmja zgjidhje është bashkimi I demokratëve. Nëse deri para pak kohe unë artikuloja si një çështje delikate, duke shpresuar që nuk do të shkonte deri në krizë, unë po sot e konsideroj një krizë në marrëdhënjet në partinë demokratike dhe e vetmja shpresë për demokratët është bashkimi I gjithë forcave demokrate, I çdo individi që ka votuar 25 prill Partinë Demokratike, I qindra mira demokratëve dhe shqiptarëve që kanë votuar Partinë Demokratike, ne do të bashkohemi të gjithë për të fituar zgjedhjet, për të marrë qeverisjen. Sipas Dhurata Çupit, krijimi I aleancës së qytetarit për demokraci është një hap pozitiv që afron më shumë Partinë Demokratike me qytetarët.